Propozim ligjit nga pakoja e pestë e masave ekonomike do të paraqitet në deputetëve në Komisionin për financa dhe Budget më së voni të rinësër. Kryetari i Komisionit Tim Chumutsonski thotë se debati i amendamenteve duhet të mbarojë brenda një dite ndërsa për ligjet prit që të dorëzohen amendamente, të cilët do vetëm të referoheshin vetëm zgjatjes afateve të skaduarata tashmë. Megjithatë, mbetet që grupet e deputetëve në Kuvend të koordinojnë së bashku për paraqitjen e amendamenteve, thot Mucunski. Me siguri do të caktojmë seancën sot pas dite ose gjatë dita së nesërme. Me siguri do të kete dhe disa ndryshime dhe të ligjit në lidhje më afatet, për të mos kryuar pengesa shtes për njerëzit dhe kompanit, që do të aplikojnë për këtë ndim, pres të debatit të zgjas një ditë pune, dhe pastaj ligjit të përcillet në seancë plenare deklaroj tim që Mucunski, deputeti Vëmëro dhe Pëmënes. Ligjit nga paku e 5 duhet të paracitën për para komisionit. Mi distyre janë edhe propozim ligjet për mbështetjen financiare për pagesën e pagave për kompanit dhe kryërësit individual të pavarur. Kompanit duhet të merë një ndime në shkurt dhe mars, nërsa përshka këtë mos miratimit në kohë të këtyre masave, mira qytetarën betën pa për paga. Përveç këtyre ligjeve, propozim ligji për ndim për qytetarët të cilët përshka këta fateve të shkurtra nuk kanë marrë 6.000 denartë ndime shtetrore vitin e kaluar, Duhet i paraqitet komisionit. Ky ligj gjithashtu pritet të ndryshohet për të zgjatur afatin i cili ishte planifikuar të ishte 31 marsi.